Përshëndetje Klajda. Përshëndetje Odeta. Kemi ardhur të të vizitojmë në selinë e kuvendit për 69 pyetjet e pasdites. Çfarë është gjëja e parë? Sot që në orën 7. Çfarë është gjëja e parë që bën sa zgjohesh në mëngjes? Duhet të puf pak Luisi. A ke kafshë shtëpiake? Kam pasur, po fatkeqësisht kanë ngordhur para një muaji. Cili është talenti yt sekret? Të gatuaj. Cili është filmi që të ka bërë të qesh më shumë? Hachiko. Cili është filmi që të ka bërë të qeshësh më shumë? Këtë se mbaj më. Si e? Programi yt i preferuar televiziv? Zakonisht më pëlqen të shoh show që në fakt na bëjnë për të qeshur më shumë sepse jemi lodhur shumë të kohë me politikë. Nga 1-10, sa romantike është Klajda? 9. Cili është sekreti më i vyer për jetën që ke mësuar deri më tani? Ta jetoj çdo ditë sikur të ishte fundit. A beson Klajda në dashurinë me shikim të parë? Unë besoj të dashuritë që kanë vlera dhe dashuritë që lindin nga një misi e vërtetë. Cila është pyetja që ta bën më shpesh? Si ka mundësi që ka qenë në politikë? Cila është pyetja që urren ku ta bën shpesh? Sa vjeç je? Cili është vendi që do dojë të thtoje tani? Në Londër. Kinema apo teatr, Klajda? Në kinema. Të marrësh dhurata apo të bësh dhurata? Të bësh dhurata. Është shumë e bukur të shohësh njerëzit kur reagojnë teksa marrin dhurata. Martes apo bashkëtes? Martes. Klajda Gjosha si mama? E adhuroj këtë pjesë. Momenti më i vështirë në punë? Udhëtimet e mia jashtë vendit, kur më duhet të bindja vendet anëtare për statusin e vendit kandidat. Instagram apo Facebook? Instagram. Pro apo kundër ndërhyrjeve estetike? Kundër. Taka me bindje. Taka apo atlete? Taka. Edhe për arsye të punës. Dietë apo sport? Fatkeqësisht unë jam te dieta. Të kripurat apo të ëmblat? Të kripurat. Këshilla më e vyer që t'ka dhënë mamaja? Ti jesh e përgjegjshme. Çfarë nuk mungon kur në çantën tënde? Portofol. Nëse do të kaloj një ditë të tërë me dikë, kush do t'ishtë ai person? Merdian. Cila është ideja jote një dite perfekte? Një zgjim jo i herët, të zgjohesh vonë dhe të kaloja ditën me Ardianin, me Luisin dhe të mos më binte telefoni. Nëse Klajda do jepte një këshill vetes së saj në moshën 20 vjeçare, cila do të ishte ajo? Në atë moshë unë kam qenë jashtë Shqipërisë dhe nuk është më shumë këshill, por diçka që mua më ka munguar, kanë qenë njerëzit e mi të afërt. Aktori i preferuar kush është? Richard Gere. Një politikan nga i cili ti merr shembull? Në fakt më pëlqen politika amerikane. Nuk kam një, kam shumë të tillë dhe sidomos gratë e politikës amerikane, të cilat realisht i ndjek shumë. Politikani që ja acaron Klajdën më tepër? Nuk kam një të tillë. Je penduar ndonjëherë që ke hyrë në politikë? Ka pasur momente. Mban më një moment të sikletshëm? Si kalove, na fal. Momenti më i sikletshëm, nëse mban mend. Dita e parë e parlamentit. Hera e parë kur jam zgjedhur si deputet. Shumë emocione? Shumë emocione dhe kam pyetur veten se çfarë bëj unë këtu. Po momenti më i bukur? Ka pasur shumë të tilla, sidomos gjatë punës time si ministre, statusi i vendit kandidat, por dhe rekomandimi pozitiv për çeljen e negociatave të Shqipërisë. Si ministre ke udhëtuar shpesh. Cili është rekordi i fluturimeve për Klajda Gjoshën? Në një vit mund të kem bërë edhe 20 udhëtime. Shef Ilir Meta apo shefe Monika Kryemadhi? Të dy bashkë kanë specifikat e veta dhe për mua kanë në vend veçantë. Kënga që të bën që të mund kërcesh? Kam shumë të tjera. Nuk do të zgjidhja një. Si do e përshkruaj Tiranën me tre fjalë? Është një vend ku jetohet mirë. Përsa i përket modës, sa fashionista është Klajda?
Më pëlqen ta ndjek, patjetër. Dhe jam, mundohem. Cila është fjala që përdor më shumë? Faleminderit. Nëse do të zgjidhje dikë që të jetonte në apartamentin ngjitur, kush do të ishte ai person? Nuk besoj se do të kisha preferenca të tilla. Nuk ka problem për mua. Një rol filmi që do të doni të ishit protagonist kryesor. Romeo dhe Julieta. Gjëja më e guximshme që ke bërë ndonjëherë? Jam larguar nga Shqipëria në moshën 16 vjeçare, e vetme. Cila është gjëja më romantike që një mashkull duhet të bëjë për një femër? Një darkë me qëri, për mua do të mjafton. Një hobi nga i cili ti nuk heq dot dorë kur? Gatimi. E dua shumë, edhe pse kam qenë shumë e rënduar me punë, mund të them që nuk kam hequr dorë asnjëherë. A të dëdoj që Luis të ndiqte rrugën e profesionit tënd? Ai është i lirë të zgjedhë cilin do profesion që dëshiron. Unë do të preferoja një profesion që do t'i jepte atij siguri, por edhe që ai do të kishte talent. Si do e përshkruaj veten tënde me tre fjalë? E qetë, e përgjeshme dhe shumë e drejtë për drejtë. Surpriza më e madhe që ke marrë ndonjëherë? Kam marrë disa të tilla, po një nga më të bukurat ka qenë një surprizë që më është bërë një emision ku motra ime erdhi nga jashtë dhe unë kisha shumë kohë e parë. Pseudonimi që e ka Klajda që e vogël? Nuk kam pasur një të tillë, më pak. Gjithmonë më kanë thëritu në emër. Një eksperiencë të cilën do e ripërsërisja? Udhëtimet që kam pasur me Luisin edhe ajo pjesa e lumturisë të ti gjatë momentit që u thonte me mua, gjithmonë do ta përsërisja. Romanin që ke lexuar më shumë se një herë? Unë gjithmonë lexoj vetëm një herë dhe nuk i rikthehem librave. Ke frikë nga plakja? Nga plakja? Po, jo. Mendoj që çdo mosh ka bukurinë e vet dhe edhe ajo pjesë e jetës është shumë e bukur, sidomos për ata që kanë mundësi ta provojnë. E ke menduar ndonjëherë ikjen nga Shqipëria? Unë kam jetuar jashtë Shqipërisë, nuk kam pasur nevojë ta mendoj sepse e kam bërë realitet. Megjithatë, kam vendosur të kthehem pas saj dhe nuk kam ndonjë kuriozitet. Çfarë do të bësh direkt pas kësaj interviste? Do të kthehem në Kuvend, sepse sot kemi seancën plenare ditë. Ishte shumë kënaqësi të dëgjoj 69 dimensionet e Klajda Gjoshës. Ktu përfundon intervista jote. Ju falenderoj shumë, ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit. Thank you.